Londone, s'kam në një komend të gjatë. Ju ndërkohë jeni? Nip që e di, Dorian Kaçanulli. Si janë ndërprerë, me qëfar është sërtimi, thë policia ndërprerë kërkime? Nuk e kumtojnë në botë, s'ka arsye, për tre mes s'kam asë një arsye. A ka një zonë ku ato dyshojnë që mund t'jenë? Shpresojmë, inshallah. Shpresojmë të shteti të bëj kërkimet, sa të mundet. Ka mundësit, i ka mundësit. S'tjap do të komend lejët. Ju jeni të vendosu që qëndroni ditën e sot me kërku? Po, ditën e sot me edhe ditën në vazhdim pa tjetër, deri sa të gjithë trubi. Ore, bje trubi të jetëm një dorë dhe të pak të ne, familjarët, jo aji, që e beri, një shala. Pra ju jeni të vendosu për të vazhduar qdo ditë qëndrimin tuaj këtu, deri sa të meri një përgjigje konkrete? Qdo natë 24 orë, deri sa të kemi fuqit. Falinderoj. Nisita ashtu si që të gjithuam, këto ishën dy deklaratat e të afrëmve të Sulovarit, Fatmir Sulovarit ose Krasniqi si që njëtë ndryshë, ata kërkuan që të pak të gjenden trupat e të afrëmve të tyre dhe shprejën qëndrimi që do të qëndrojnë gjatë gjithë kohës këtu në policinë e shtetit, dherës atë marë një përgjigje konkrete, pra nëse kërkimet do të vazhdojnë, këtë ata kërkojnë që kërkimet të vazhdojnë për trupat e personëve të tyre. Tërko Mario, a ka ndonjë lëvizje nga policia, dikush që ka dalë për ti takuar, apo ndonjë informacion më tepër, nuk e di se cilat janë reagimet që...